Përshëndetje miqtë e mi të vegjël, mirë se erdhe në Përralla me Z. Sot me pak mjete të thjeshta që kisha në shtëpi, do të bëj këtë gotë një vazo për lulet. Kjo ishte një gotë e mbetur në fakt, kam gjithashtu spango, një lule që më kishte mbetur në shtëpi dhe këtë fillin, le të themi, zbukurues. Të gjitha objektet mund të gjeni gjithashtu edhe në xhambo. Do të nis të vesh të gjithë gotën me spango.
një shëritin edhe poshtë. Mua mu duk e ngarkuar, do ta lë kështu të thjesht. Do të vendos lulet. Uroj që t'ju pëlqej. Për punimin e radhës, unë kam marrë një gotë e cila më kishte mbetur pa dyshim e pa thyer nga kompleti dhe kam marrë disa nga ato shufrat e trurit të cilat i kam blerë në Jumbo. Do të krijoj iden, kur t'i ngjis këtu, do të duken njësoj si një gardh në kopësht. Le ta provojmë.
ngjisha të gjithë gotën. Tani do të mendoj të ngjis këto pendët kështu